Teknike fuqishme për lirimin e emocioneve. Mbylli syt dhe imagjino veten ulur në një tavolinë. Për rreth teje janë ulur të gjitha versionet që mbartin emocione të ndryshme. Versioni yt me mleth, mërzi, xhelozi, inat dhe çdo emocion tjetër që ke përjetu. Vëzhgoje këtë tryez dhe ndjej cilin prej versioneve të tua dominon më shumë. Ndjej ato dhe cili kërkon më shumë vëmendje. Fillo një bisedë me këtë version. Pyete, pse ndihesh kështu? Çfarë të ka sjellë në këtë gjendje? Nga vjen ky emocion? Dëgjoje me vëmendje dhe dëmshuri. Jepi hapësirë të shprehet pa xhiket. Pasi të dëgjosh gjithçka afër, thuj, e kuptoj se pse ndihesh kështu. Tani dua ta transformojmë bashkë këtë emocion dhe ta kthejmë këtë energji në ndjenjë që sjell lehtësim, gëzim dhe paqë. Unë jam këtu për ty. Imagjino se si ky emocion fillon të ndryshojë formë, se si një re e rënd që shndrohet në rreze drite. Ndjeje se si kjo energji mbush trupin dhe mendjen tënde. Në fund falenderoje këtë version që të tregoj të vërtetën dhe që u bë pjesë e transformimit. Dhe kur të ndihesh gati, hapi syt.